Siç po shihni jemi këtu në Morgun e Butelit dhe jemi në procesim të dokumentave këtu për të rregulluar të gjitha aspektet për identifikimin dhe marrjen e trupave të nën kosovarëve. Këtu janë familjarët me ne, ne kemi përgatitur të gjitha dokumentacionet dhe jemi duke asistuar këtë proces. Momentalisht kolekton të ambasadës janë në Kumanov, për arsye se atje ka ndodhur ky rast dhe po i presim dokumentet e fundit që verifikojmë vdekjen dhe këtu në këtë morgë do të kryem procedurat dhe ne sipas gjitha gjasave sonte do të i kryem gjithato dhe trupat do të bartën në Kosovë.